Pas dy ditësh bizedime në Bruksel, Kosova dhe Serbia arrinë marrëveshjen për t'i dhënë fund tensioneve për targat në kufi. Palët u dakordsuan për zhvendësimin e njësive speciale me trupat e KFOR nga shtuna dhe për një sistem të përkohshëm të vendosjes së letrave ngjitse tek targat. Tymi bardh në Bruksel, pas dy ditësh negociata intensive, Kosova dhe Serbia dakordsohen mbi një marrëveshje për t'i dhënë fund tensioneve për targat në kufi. Lajmin e dha përmes një postimi në rrjetin social Twitter, i dërguari i posaçëm i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Kemi një ujdi. Pas dy ditësh negociata intensive arrihet një marrëveshje për shtensionimin e situatës dhe hapave të mëtejshëm. Falenderoj Besnik Bislimin dhe Petar Petković për gatishmërinë e tyre për të negociuar në të mirë të qytetarëve. Marrëveshja e publikuar nga Lajçak është ajo për të cilën foli krye negociatori i Kosovës Besnik Bislimi. Pas takimeve në Bruksel ditën e mërkurë, palët janë dakordsuar për tre pika: tërheqjen e barikadave dhe njësive speciale në pikat kufitare me Serbinë nga shtuna dhe zëvendësimin e tyre me trupat e KFOR-it, zbatimin e një sistemi të përkohshëm të vënjes së fletëngjiteseve tek simbolet shtetërore në targat e secilit shtet, ngritjen e një grupi pune i cili nga 21 tetori do të nisë përpjekjet për gjetjen e një zgjidhje të përhershme. Një dakordsi në parim lidhur me draft dokumentin u arrit që të mërkurën, por Serbia refuzoi të jepte pëlqimin përfundimtar. Edhe pse Bislimi la Brukselin mbrëmjen e së mërkurës, bisedimet kanë vijuar përmes telefonit edhe të enjtën. E pikërisht për të folur për marrëveshjen e arritur me Serbisë dhe Kosovës për ato 10 ditë tension në kufi, pikërisht në Jarinë dhe Brnjak, por edhe për negociatat, për çfarë ura dakord dhe për çfarë nuk ura dakord, kemi të ftuar kolegun e Adysjen e Gjeveir Qardaku. Gjeveir, përshëndetje. Përshëndetje, Andri. Atëre, Gjeveir, për çfarë ndodhi fillimisht, pyetja e parë, çfarë ndodhi në këto negociata dhe pse pikërisht u vendos data 2 korik, më falni, 2 tetor, pse 2 ditë më mbrapa pra? Dhe Randi, ishin bisedime të vështira, si që edhe vetë Bashkimi Evropian ka pohuar shpeshherë ato që nisën pra të mërkurën dhe u përmbyllën sot me një marrëveshje për targat, duke sjellur kështu dhe normalizimin e situatës shumë të tensionuar në veri të Kosovës, më konkretisht në dy pikat kufitare të Kosovës me Serbinë në Jarinë dhe Brnjak. Patëm bisedime, si që thash, shumë të vështira, i vetëmi që doli të mërkurën për të sqaruar atë çfarë u negociua në godinën e Komisionit Evropian në Bruksel, ishte krye negociatori i Prishtinës, pra ishte zvendës kryeministri i parë i Kosovës, zoti Besnik Bislimi, i cili dhe sqaroi tre pikat kryesore të draftit të marrëveshjes që ishte propozuar nga të dyja palët lidhur me gjetjen e një zgjidhje të përkohshme për krizën që ishte aktuale pra në kufit e Kosovës me Serbinë. Zoti Bislimi sqaroi që një pikë e marrëveshjes ose një detaj i marrëveshjes nuk ishte pranuar nga pala serbe, ai kishte të bënte konkretisht me pikën për targat KM, pra që i përkasin komunës së Mitrovicës, targa që lëshohen nga Serbia, duhet të themi, dhe natyrisht me drejt Kosova nuk i pranon këto targa, pasi një shtet tjetër i lëshon për një zonë të territorit që gjendet brenda Kosovës, pra brenda suverenitetit të Kosovës, dhe natyrisht që kërkon të heqin e tyre dhe zëvëndësimin e këtyre targave, pra me ato targat e përkohshme që nisën të aplikoheshin për të gjitha makinat, automjetet që vinin nga Serbia dhe kishin targa serbe, detyroheshin në pikat kufitare që të merrnin një targë të përkohshme, të paguanin tarifën 5 euro, ashtu si që prej mbi 10 vitesh bëjnë dhe qytetarët e Kosovës me automjetet e tyre kur hynë në pikat doganore për të kaluar në teritorin e Serbisë. Ajo që farë nuk u pa në këto negociata, do të themi, ishte që nuk pati një takim apo një balafaqim mes krye negociatorit të Kosovës, zotit Bislimi, me krye negociatorin e palës sjedur, pra atë serb Petar Petković. Me gjitha të, negociatat u kryen kryesisht me anë të takimeve bilaterale që pati Bislimi me profesuesin special të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, po ashtu
edhe zoti Petković pati të njëjtin takim, pra nuk patën një ballafaqim mes të dyja palëve për të diskutuar sy më sy lidhur me atë çfarë ndodhte para për tensionet në veri të Kosovës. Qartë, Xhevaire, kemi një marrëveshje mes Serbisë dhe Kosovës, megjithatë çfarë për duhet të dim për çfarë nuk u ra dakord ose cilat ishin pikat që u hoqën nga kjo marrëveshje? Patëm pikën që kishte të bënte me targa të lëshuara nga autoritetet serbe për komunën e Mitrovicës që në targa shënohet me KM, pra kjo pikë ishte ajo çfarë distancoi dy palët për të shkuar drejt marrëveshjes që ditën e mërkurë ishte mospranimi i Beogradit që këto targa të hiqeshin apo të përdorej letra ngjitëse siç është rënë dakord me marrëveshjen aktuale, pra me marrëveshjen aktuale targat nuk do të hiqen, por do të mbulohen simbolet kombëtare të Serbisë dhe Kosovës me anë të një ngjitësi që do të vendoset në pikat kufitare, dhe më pas do të kalohet në për vendet respektive. Pra ishte kjo pika që diferencoi apo që ndau palët për të nënshkruar atë marrëveshje që ditën e mërkurë, ndërsa të njëjtën palët nuk ishin të pranishme në Bruksel kur u arrit dhe marrëveshja. Besnik Bislimi ishte në Prishtinë, ndërsa Petković ishte rrugës për në Beograd kur u njoftua dhe akordi mes palëve, pra nuk patëm një firmë në letër, por një dakordsi telefonike mes Prishtinës dhe Beogradit për zgjidhjen e kësaj krize që është agravuar shpesh herë në këto 10 ditë. Xhevaire, është folur shumë për kërkesat e Beogradit për një status special për targat në Mitrovicën e Veriut. A do të ketë Mitrovica e Veriut një status special për targat? Në marrëveshjen aktuale një gjë e tillë nuk do të ndodhë, pasi siç e thash, edhe targat që do të shënojnë KM do të mbulohen, pra apo simbolet e shtetit serb do të mbulohen me ngjitësin që është dakorduar mes palëve, pra që të vendoset në pikat kufitare mes Kosovës dhe Serbisë. Pra nuk do të kemi një status të veçantë apo diçka që do të veçojë apo që lë të kuptohet që Mitrovica nuk është në udhëheqjen e qeverisë së Kosovës. Qartë. Le të flasim pak për dallimin Xhevaire mes stikersave dhe targave provizore. Pra, si ka proceduar më parë Serbia ndaj Kosovës, si procedoi me kufirin e reciprocitetit, pra që i vendosi Kosova Serbisë, dhe si do të jenë që këtë tutje të dyja palët, si do të ikën targat? Atëherë, me 20 shtator, Kosova vendosi masën e reciprocitetit për targat me Serbinë, gjë e cila nxiti dhe këto tensione. Ndërsa me marrëveshjen aktuale, pra dallimi mes letrë ngjitësve që do të mbulojnë simbolet kombëtare dhe targat. Pra do ta kenë të dyja palët letrë ngjitëse. Po, është një masë reciproke. Nuk ka më targa provizore. Nuk ka më targa provizore. As nga në Serbisë. Paktën me atë çfarë është dakorduar mes palëve, nuk do të ketë më targa provizore, por do të ketë një ngjitës që do të vendoset tek simbolet kombëtare në targat e secilit shtet, pra nëse një automjet me targa serbe do të kaloj në Kosovë, do të detyrohet që në kufi të marrë një ngjitës dhe të mbuloj simbolet kombëtare për të hyrë në territorin e Kosovës. Po të njëjtën gjë do të bëjnë edhe shtetasit e Kosovës me targat që shënojnë RKS, Republika e Kosovës, që do të tentojnë të hyjnë në Serbi, do të mbulojnë simbolet kombëtare pra të Kosovës ose akronimin RKS dhe më pas do të kalojnë për në Serbi. Kjo do të merret parasysh nga vetë qytetarët për ta bërë një veprim të tillë, pra nuk do të ketë edhe taksën prej 5 euro. Po, detyrimisht taksa prej 5 euro hiqet pasi nuk do të marrin një targ provizore, pra apo një targ të përkohshme për të kaluar në territorin tjetër apo për të lëvizur lirshëm. Kjo është një vendim apo një marrëveshje provizore, duhet të themi, pasi palët do të takohen më vonë në tetor për të gjetur një zgjidhje përfundimtare. Afati i këtyre negociatave lidhur me gjetjen e zgjidhjes përfundimtare për targat do të zgjasë 6 muaj, ku në përfundim të kësaj periudhe palët do të arrijnë një marrëveshje, pra do të prezantojnë propozimet e tyre dhe pikat për cilat duhet të bien dakord dhe të firmosin një marrëveshje që të lejojnë lëvizjen e lirë të gjithë qytetarëve, si nga Serbia për në Kosovë, po ashtu edhe nga Kosova për në Serbi. Kemi një deklaratë zyrtare nga ana e presidentit Serbis Aleksandar Vučić, nuk kemi në të kundërt nga ana e Kosovës. Vučić ka deklaruar se kjo marrëveshje është një fitore për Serbinë. Kam një pyetje në fund të gjithë këtij tensioni dhe të kësaj marrëveshje. Kush fitoi pra nga dyja palët?
Nëse do flasim për fitore, se cila palë fitoj nga pak, por më duhet të them që naturisht Kosova fitoj shumë, pasi arriti të vendoste atë reciprocitetin e nevojshëm dhe të duhur, pra që edhe Serbia, edhe Kosova të kishin të njëjtën peshë pra si shtetë, që të njihej paka shumë pak të në regjimi i targave, të njihen këto masa reciproke, pra jo në të kundër si që ka ndodhur në të kaluarën, kur Kosova lejon të targat serbe që të hynin në teritorin e saj, por nga nga tjetër Beogradi i pengon të automjetet me targat të Kosovës dhe i detyron të që të paguanin taksën prej 5 euro dhe të vendosnin targën e përkoshme për të lëvizur dhe për qarkulluar lirë shumë në Serbi. Pra du të themi që kemi një fitues dhe ajo është Kosova në këtë rast. Kam një pyetje të fundit për të gjithë ata që ndoshta nuk e kanë ndjekur këtë zhvillim, këtë ngjarje plot tension mes Kosovës dhe Serbisë, një rezume të shkurtër Xhevair, çfarë ndodhi në këto 10 ditë? Atëherë, siç e dim, me 20 shtator, Kosova vendosi masën e reciprocitetit pasi 5 ditë më përpara skadonte dhe afati një marrëveshje jo të nënshkruar në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë që mundsonte pra lëvizjen e lirë të qytetarëve, një marrëveshje që duhet të them që respektohej dhe implementohej në të gjitha pikat e saj nga Kosova, por nga ana tjetër Serbia nuk e bënte diçka të tillë, prandaj dhe qeveria e kryeministrit Albin Kurti vendosi këtë masë reciprociteti pra ndaj Serbisë dhe detyronte çdo automjet që vinte nga Beogradi, nga Serbia, më falni, dhe kishte targa të Serbisë që t'i hiqte ato ose t'i mbulonte me diçka dhe më pas të merrte një targ provizore. Kjo bëri që situata të tensionohej, fillimisht po atë ditë kur filloi dhe zbatimi i vendimit me 20 shtator, u grumbulluan qytetarë të shumë të komunitetit serb në Kosovë dhe duke sjedh me vete dhe automjetet të tonazhit të rënd apo dhe metodat të tjera, bllokuan kryesisht pikat kufitare të Jarinjës dhe Bërnjakut që ndodhen në veri të Kosovës, një zonë që banohet nga një popullat me shumicë serbe, por që i përket territorit të Kosovës, duhet të themi, situata agravoi tej mase pasi pranë zonave kufitare, Serbia rreshtoi dhe ushtrinë, ku dhe nuk munguan as kërcënimet drejt për drejta ndaj Kosovës, madje patëm dhe ministrin e mbrojtjes Nebojša Stefanović që kërcënoi drejt për drejt Kosovën që jemi gati dhe jemi në gatishmëri të lartë luftuese, por presin vetëm urdhrin e Vučić për të ndërhyrë në Kosovë. Madje provokimet vijuan edhe më tej me fluturimet e avionëve luftarak sipër zonës kufitare, sipër pikave doganore mes Kosovës dhe Serbisë. Po ashtu patëm edhe nga Kosova, natyrisht, që me fillimin e zbatimit të vendimit të reciprocitetit për targat, dërgoj forcat speciale të policisë Kosovës, i dërgoj në kufi për kryesisht për ruajtjen e personeli që mundëson të funksionimin e pikave doganore, por më pas është ndihmuar shpeshere dhe nga KFOR-i që bëri monitorime si nga toka, po ashtu edhe nga aeri. Duhet të them që në këto 10 ditë tensionesh, deklaratash dhe kërcënimesh nuk munguan as incidentet. Duhet të rikujtoj këtu sulmin që ka ndodhur ndaj qëndrës të regjistrimit të automjeteve në Zubin Potok, po ashtu edhe qëndrës për regjistrim civil në Zveçan, dy godina qeveritare të Kosovës që u sulmuan nga persona ende të panjohur, me gjitha të qeveria e Kosovës ka drejtuar gishtin dhe ka akuzuar Serbin se ka ndërmarë dhe ka financuar apo ka urdhëruar persona të organizatave kriminale ose kriminel që të ndërmenin veprime të tilla. Qartë, Xhevair, ndërkohë ka reaguar edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, reciprociteti targave të automjeteve është vendosur me që targave të Republikës Kosovës në Serbi do t'ju mbulohet simboli shtetëror, të gjitha targave të Serbisë pa dallim do t'ju mbulohet po ashtu simboli tyre në territorin e shtetit tonë. Njësia speciale e policisë Kosovës ka shkuar në Jarinjë dhe Bërnjak në 20 shtator për të mbrojtur vendkalimet dhe policinë kufitare nga bllokuesit e rrugëve dhe qarkullimit të lirë. Me që ata do të largohen, njësia jonë speciale nuk ka pse qëndron atje dhe mbetet gjithnjë e gatshme për ndërhyrje në çfarë do cënimi të njëjtë apo të ngjashëm në të ardhmen. Natyrisht policia jonë kufitare në vijim do të zbatoj reciprocitetin e targave. KFOR-i do të qëndrojë aty rreth 2 javë që gjithçka të jetë e sigurt. Në javën e shkuar presidenti i Serbisë vuri 4 kushte për takimin në Bruksel të përfaqësuesve tanë.
Natyrisht që nuk ju plotësuan ato dhe dje u zhvilluan bisedimet në Bruxelles. Tash fillon epoka kur Serbia nis e mësohet me reciprocitetin, ndërsa ka reaguar edhe presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, e cila përgëzoi Kosovën dhe Serbinë për arritjen e një marrëveshjeje për targat. E mirëpres ngrohtësisht marrëveshjen e arritur sot në Bruxelles, theksoi ajo. Ky është një zhvillim shumë pozitiv që ndodhi pas takimeve me presidentin Vučić dhe kryeministin Kurti, është një gjë e mirë për gjithë rajonin. Tani dialogu duhet vijoj, shkroi von der Leyen në Twitter. Xhavair, kam edhe një pyetje të fundit, me që kemi arritur, kanë arritur më në fund një marrëveshje për targat si Kosova dhe Serbia, pra ka një zbutje tensionesh në këto momente. A pritet të fillojë më njëherë dialogu mes këtyre dy vendeve? Faktikisht është vështirë që të fillojë apo të rinisë më njëherë dialogu mes dyja vendeve, të paktën ai në nivel të lartë, pasi në nivel teknik është e dim që bisedimet apo takimet janë të shpeshta në Bruxelles, pavarësisht se liderët nuk u dakorduan së fundmi si kryeministri Albin Kurti, po ashtu edhe presidenti serb Aleksandar Vučić për një takim gjatë muajit shtator, i cili ishte dakorduar më herët, përveç datës, gjithçka tjetër ishte dakorduar që të mbahej, pra një takim i tillë brenda shtatorit, megjithatë kjo nuk do të jetë mundur, por duke parë dhe situatën se si po vijon, ndoshta ky qetësim i situatës apo i krizës në veri të Kosovës, ndoshta mund të përafroj palët që të dakordohen për një datë në tetor lidhur me një takim të mundshëm të nivelit të lartë mes Kurtit dhe Vučić, megjithatë duhet të theksojmë që si Kosova dhe Serbia kanë dy angazhime të rëndësishme, Kosova së pari me zgjedhjet lokale, gjë e cila ndoshta nuk do të sjellë një klim të qetë për mbajtjen e një takimi të nivelit të lartë mes Kosovës dhe Serbisë për në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për zgjedhjen e një marrëveshje finale për këto marrëdhënie kaq të tensionuara që janë vazhdimisht mes Kosovës dhe Serbisë. Të falenderoj Xhavair që ishte pjesë e A2 sot, ishte gazetari A2 CNN Xhavair Qardaku.